Grabitja e parave në Rinas ndoshta mund të çojë në një ndryshim të kontratës koncesionare për sa i përket pikave që kanë të bëjnë me sigurinë. Dy ministrat e qeverisë reaguan për këtë çështje. Mimi Kodheli e mbrojtjes tha se siguria kombëtare nuk duhej lënë në dorë të një kompanie private. Personalisht e konsideroj rrethimin e aeroportit një vijë kufitare. Dhe ashtu siç është. Vijë kufitare do të thotë nuk e di nëse duhet të ishte lënë në vite me roje private. Por, unë besoj që kalimi një vijë kufitare mbart me vete edhe disa elementë tjerë. Kurse në reagimin e ti të parë për grabitjen, Ministri Transporteve Edmond Agjinasto tha se ndryshimi mundshëm i kontratës mund të bëhet pas rezultateve të hetimit. Do tjetë konkluzion i hetimit të plot dhe të thellë për këtë çështje. Agjinasto tha po ashtu se do të jetë hetimi që do të nxjerrë edhe përgjegjësitë institucionale për gjithsecilin që ka funksione që lidhen me sigurinë e aeroportit e Rinasit.